Jo, kam menduar të jam unë, kjo është ushtare. Jo, kjo më ka bërë letrat, kjo më ka marrë mua. Ti ja paske bo letrat. Po. Ha. Tash qysh po bjen kjo? Nëse kështu kjerën çfarë është ose në telefon ose një teshë ose një diçka që kam. Nëse s'jam mirë, s'u bën as fare, as ku do të më njeri. Pse xheloze kaq shumë? Jo, vëlla nuk jam xheloze, nuk e di. Telefon ose dush me shy mon ose dush na me lënë shtëpi. Ti mes, a prish punu i mes? Një mes, 18 vjetë. Që 18 vite e bashkë. Po, Tregoni qysh e jeni bo bashkë, a me mëseta? me mësit. Na po shkruj pak. E ne me të mësitin sa ta shoh. Se pe ne mësitën? Kështu. Po që farë zoje paske në krah? Zoj, që zoj. E, Ne po po me goja mirë, po. cili- Dhe që tash mirë, të ma vosh ka bon, s'ke ku s'mund me ditë. Se po thu? Po jetës nuk i di deri nesër shumë mendo a desmi a në jetës. Jetës nuk i dihet për gjë. Po po dhe. Apo më tregon na bëu farë darsme të madhe. Kemi bën atë ma Ai ma takimin e juj të parë. takimin e parë Ai të ve ke marrë nusës. nusës po a mu jo fort. Se ti Unë ma jam kon masishne. Takimi i parë kon 501, ma më mësiti mi zatet dish. Kjo me djalë tagjës unë me motra me kon sebep dish. Jo kam menduar të jam unë kjo ushtare. Qysh ka qenë përpara? Qysh se Nashta nëse- përpara s'kan guxu, janë tutë se. S'kan guxu, s'kan pas liri, tash kanë ma liri. E po tash a bjen ma mirë a ma keq? Ma mirë të është përpara, ma mirë se përpara. Liri kanë më shumë për të sene është ma asishne. Po që të po vjen deri shumë probleme, shumë dame, shumë sene. Liri e tepër, po unë liri e tepër tani është e tepruar, të sene. A është vjehrra që ajo po du me ditë? Jo, kunata. A, kunata ka ka, se menova që vjehrra tash të nguci pak edhe ata. Sepse A më tregon eh, momentin eh, ma të bukur të jetës tonë? a, s'kom pas, po që ka marrë vale, qështu. Ma shkurt, si kom shku jashtë, në që ja kom bo mundësit këtyne të familjes tu, si kemi pas ku, kushtet komplikatë që ja kom bo, tash do A kushte mujtë kanë. m'ja dalë kur shkove jashtë? Ha? A mujtë m'ja dalë Po. kur shkove jashtë? A e Tash kthyta ja kom bo. përfundimisht? a? Jo, jo, veç pushim kom gara. A, ju po përveçar. Po që to jam i lumtë mas Sa ke pari, qëndru vet atje? A e kon vet apo? jo, kjo mi ka bo letrat, kjo më ka marrë mua. Ti e pas ke marrë, po po ti e pas që s'po kallzon. Kjo kon këtu, unë atje e kom marrë. Ti ja pas ke bo letrat. Po. Ha. Tash qysh po bjen kjo? Qysh i vjen? Letra? Jo. Tash. Po vaj gara. Nëse shoh nuk është problem për të letra, më nëse si, ai që po as bën kurrgjë. Nuk qojnë pesh kur gjo, kur s'ki dashni, harmoni. Po si si t'ja bën eh, vet thonë, gruaja burrit letra, thënë për letra, s'ka dashni atë. Ja, ja. Interes. Ja, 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 është ai gare pak se ja, se nuk besoj. Për shembull, se peshe për shembull një djalë të mirë që s'ka këtë të mirë ose diçka të mirë, s'pas ja interes edhe këtu, pa letra, pa kurrgjë. Interes. Ka ardha e Tash ku ti krejt kush- interes. Që thoj ke në garë nuk për këshyr mo, që e ke këshyre shoferin, mëse këshyr kjerrën, se nesër kur le që fëmin kam i go shoferit, jo kjerrit. Po. Mëse këshyr kjerrën çfarë është ose në telefon ose një teshë ose një diçka që kam. Nëse s'jam mirë, s'u bën as fare, as ku të s'm bën njeri. E a ke mendu një herë mu kthy përfundimisht këtë? Me menu, menoj. Plan gruaja. Jo, po ku jo, menoj, me menu për ditë sa i kam plesht ajo janë gjallë, ama për rrethon janë kon qështu, jo shtëpia, ja send, jo bon, diçka çdo mundësi e ka që thash. Që thë po atë gjë, s'u bën për gjë. Edhe mu kthy nesër mos s'është problem. A më tregon a është xheloze gruaja? O, o, thuja, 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 thuja është shumë se Ah, Pse xheloze kaq shumë? Jo, vëlla nuk jam xheloze, nuk e di, por nashta ku duhet më kon. Hajde në cilat raste je xheloze po më intereson. Që dash me dolë në vet. Telefon ose dush me shy mon ose dush na me lënë shtëpi. Pse? A mendon se xhelozia tepërt pak është Normal, xhelozia tepër i shkatërron çdo sen. Kur të ki xhelozi shumë atëherë s'ki as dashni, as besim, as kurrgjë. Pse po xhelozon? Po si nuk xhelozoj, mor çfarë, ti unë jam shumë E e ky? ute. A, ky po. E pse? Po kurse ti në del, unë edhe rri ma shlirë tani, veç në del kjo. Valla, me mejtë më i vështirë këtë jetë tem, kur e kom varros nana. Ka dek baba, më ka lënë tre muaj, ta ma nuk bona me ditë, m'deq edhe nana. Ti pshtet Zotit, ti lut, ti lut edhe çashtu erdha në vetë. Shumë keq shumë kam. Me qatë nxirsh me një që aja ma shumë ka vlerë një evra me një se nxirsh se 10 me më është haram. Edhe nu se kam, edhe nu se kam kur, kur se kom nu heq një tem. Ja u kthejmë fjalën prindve shumë. Po ja kthejm, po s- nuk kam mirë mja këty. Mirë ai që ja kthen. Po në këtë dyja në kisha dhënë tash me me ngjall. E Cili është momenti më i vështirë që e ke pas? Momente më i vështira? Valla, momente më i vështirë këtë jetë tem, kur e kom varros nanën. Po. Qajo ko momente jam më i shtirë, kështu që ekziston për mua. Tjetër, që jo më rritje tem edhe, më ka dek baba, më ka lënë tre muaj, ta ma nuk bona me ditë, m'deq edhe nana. Qajo ko momente jam më i shtirë, tjetër s'po di ç'a më thonë. Sa vjeçar je kur të ka vdekur? I kum baba më ka lënë tre muaj. Nona tamam u bona me ditë, me pas pak, me nërë në rajet edhe aja, e qështu. Kush u bo kujdes për ty, masi që të ndrrun prindit? Kujdes vetë. Vetë. Po, motrat i kom pas, motra e madhe kujdes sidomos. Po, motra e madhe po si nonë. Si nonë për ty? Po, si, si nonë, për gjithë, gjithçka për mu. Po, të qysh i di, se kuptohet që është dhimë që nuk a len asnjëherë. Dhimta e nanës. Dhimta e nanës, po të kallzoj është shumë, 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 s'po shkruhet me, me sen hiç. Shumë është. Po tregon qysh e menaxhove veten. Valla, qashtu t'i pshtet Zotit. T'i pshtet Zotit, t'i lut, t'i lut edhe qashtu erdha në veti. Shumë keq shumë kam. Cilat fjalë të kanë mbetur n'kry prej nanës? Valla, unë gjithçka, gjithçka më kujtohet. Kejt. Një këshillë që të përcjell si të qatë hapjen. Gjithçka, gjithçka, gjithçka. E para më ka thonë me shoqni t'keqe s'bën me nejt. Me qatë nxirsh me një që aja ma shumë ka vlerë një evra me një se nxirsh se dhejt me i mos të haram. Edhe qato sene kem kanë hinë kry, krejt. Gjithë, gjithë. Për diçka që ke hidhru ose s'e ke ngu fjalën? Valla, unë edhe nu se kam, edhe nu se kam kurr, kurr s'e kom nu hiç një tem, a nashta na ja kom, nashta e kom nu, po s'besoj që e kom nu që e kom ngu shumë edhe qa ka thonë e kom bo. Çka të ka met pikë diçka që s'ja ke thonë? Valla, unë... Ka met zhek që thojnë. Në qatë fillim s'kom pas. Jam kon i vorfën, po tani hap, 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 hap edhe jam ardhë deri ku, ku më pos qef, qaty jam ardhë. Edhe çdo çdo herë jam shku gjithë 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 të shku edhe kështu të edhe të të shku me hapa të sigurt, a po din? Edhe jam ardhë deri qaty ku kum ku kum pos qëllim. Çka do të thotë prindër që do thoj trega? Valla, që për bab, për bab s'e kum njoft, që më ka lënë tre mujsh. E po nëna është tjetër sen. S'di që më thënë. A shumë e rëndë, s'di që më ta përshkru. Sodet, ja u kthejmë fjalën prindve shumë. Po ja kthejmë, po nuk kam mirë m'ja kthy. Mirë ai që ja kthen. Po në këtë dyjan e kisha dhonë veç me, me ngjallë. Këtë dyjan e kisha dhonë. Këtë pasonin tam që kam, e kisha dhonë veç me ngjallë dhe ja. Pas në zbata ja. Smundja apo? Smundja e keqe, për tri javë dhe e kam mytë. Tybe, kur nuk o smu, i ka bo 70 vjetë, kur s'o smu, për tri javë dhe e kam mytë. Po më shumë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë, faleminderit respekt për juve. Kaloni mirë. Mos me mashtru, mos me rrejt. Këta që i vjedhin kanë maru ndërtesa të mëdha, unë nëpër botë enda, asi ndërtesa s'ku pas në Gjermani as kërka, bas ka i morën gjatë ato pare. Unë ku fitu boll Gjermani, ama sikur këta që i kanë maru subhanallah. Ku i kanë marrë ato paret? Ato e tua, ato të miat, po. Ti vetë mos i ke punu. E pse unë s'u bona miliarder? Po unë pesë kohë të namazit i fali, para një jave u kthy pi Mekës. Kënaqësinë e Allahit kur t'i bish sexhde bre motër bre.